Shoqata e prodhuesve të bukës janë shprehur kundër vendimit të marrë dy ditë më parë nga enti rregullator i energjisë, që parashikon rritjen e çmimit të energjisë për ta. Sipas tyre, ky vendim i erës që furat e bukës të paguajnë tarifën e energjisë si çdo biznes tjetër dhe jo me 7.6 lek kilovati sa e paguajnë aktualisht, është marrë në mënyrë të njëanshme dhe pa u konsultuar me ta. Ne kemi kërkuar pranë erës që tarifimi të jetë 7.6 lek. Ndërsa për furat e bukës që prodhojnë dhe pasticeri dhe brumra të jetë një tarifim alternativ. Nga kryetari i erës na u tha që nuk ka ndryshuar asnjë kusht i marrëveshjes që ishte bërë, por në fakt kushtet ishin ndryshuar. Ky vendim i marrë në mënyrë të njëanshme dhe pa dijenim ton nuk është i zbatushëm. Veçanërisht pas 4 vitesh procedurë të vendosjes të dy sahateve. Përfaqësuesit e shoqatës thonë se i përmbahen propozimit me 3 pika që i kanë bërë entit. Furat e bukës që prodhojnë eshesin bukë të jenë në ambient fizik të ndarë, pa certifikat pronësie se është e pamundur dhe me sahat e matës të veçantë me tarifimin 7.6 lek. 2. Furat që prodhojnë bukë dhe prodhime brumi të kenë tarifimin alternativ 9.5 ose të studiohet me grup të përbashkët ku dhe ne të jemi pjesë. 3. Prodhimi dhe shitja e pasticerisë dhe brumrave, ku nuk ka prodhim buke, të jetë me tarifimin 140 lek. Ata kanë kërkuar takim me ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Ballukun për t'i kërkuar ndihmë për sektorin e prodhimit të bukës.